Partia Demokratike ka reaguar pas deklaratave të ish numri 2 të qeverisë socialiste Arben Ametaj, i cili në një intervist në emisionin Qimpeka Live në Syri Televizion, akuzoi Edi Ramën si kokën e aferës inceneratorve dhe Erjon Veliajn si pronarin faktik të inceneratorit të Tiranës. Në një dalje për mediat, nënkryetari Partisë Demokratike Luciano Boçi denoncoi faktin se Rama dhe Veliaj po mbrohen nga Altin Dumani dhe Arben Kraja, të cilët nuk hetojnë procedurat antiligjore për skemat korruptive të inceneratorve. Arben Ametaj faktoi se mbrojtësit kryesor të vjedhjes së shekullit janë Altin Dumani, Arben Kraja dhe skapistët e tjerë, cilët korruptuar nga Rama Veliaj, shkartisën dosjen e vjedhjes së shekullit. Arben Ametaj dëshmoi mbrëm se Mirel Mërtiri nuk është pronari i djegësit të Tiranës, por është Erjon Veliaj dhe se për zhdukjen e 130 milion eurove për inceneratorin e Tiranës, Dumani Kraja dhe organizata e tyre kriminale nuk hetojnë, sepse ato para janë vjedhur, janë zhdukur nga Rama Veliaj. Luciano Boçi hodhi akuza në drejtim të SPAK se përdoret nga qeveria për të goditur kundërshtarët e Edi Ramës. Ametaj denoncoi kapjen politike të Altin Dumanit, Arben Krajës dhe SPAK, si dhe përdorimin e ti prej Ramës si marionet e bindur politike me qëllim për të stisur hetime dhe akuza, për të arrestuar dhe burgosur, shantazhuar dhe dënuar kundërshtarët e tij politik brenda Partisë Socialiste, sikurse armiqt politik të opozitës, apo kudo që synon të thotë vërtetën për bandën e tij narkopolitike. Ai rikonfirmoi lidhjet okulte politik, media, drejtësi, krim, të cilat orientojnë, frymëzojnë dhe mbrojnë korrupsionin marramendës të Edi Ramës. Nënkryetari Partisë Demokratike teksa theksoi se Ametaj vërtetoi akuzat e Partisë Demokratike, i bëri apel ish ministri socialist që të bashkëpunoj me drejtësin. Shqiptarët u njohën dhe njëherë, si çua ka bërë ditur Partia Demokratike, se në kryet vendit është një grup i strukturuar kriminal që duhet përfundoj në honet e burgjeve dhe honet e historisë. Ne nuk shfaqsojmë Ametajn, por e inkurajojmë atë të kontribuoj për drejtësin. Shqiptarët nga dje janë të bindur gjithë një më shumë se vendi ka rëshitur drejt një autokracie kriminale. Si pas Boçit, përballë situatës kur vendi është kapur nga krimi dhe qeveria është përfshirë në afera korruptive, qytetarët duhet të ngrihen në protesta për të lërguar qeverinë Rama.